Këtu duar drogitje në kuvendin e malit të zi janë për një shqiptar. Po duar drogitët dritan Abazoveç, shqiptari par që ja doli të zgjidhet në kryet të qeverisë malazese. Të hënën ai mori 25 vota të 81 përfaqësuesve të këtij shteti, derisa vetëm 3 dolën kundër e pjesa tjetër i iku votimit. 36 vjeçari që drejton lëvizjen Ura ishte dhe lideri parë që nxori nga pushteti pas 3 dekadash, Milo Djukanovic, simbolin kryesor të politikës malazeze gjatë gjithë kësaj kohe. Ura, një parti e re e themeluar në vitin 2015, duke bërë pjesë e platformës civile e Zeza në të Bardhë, në korrikun e vitit 2020 e bëri Abazoviçin atë që të vendosë rregullat e lojës. Me 5.5% të votave, me vetëm 4 ulse në kuvend, ai solli në pushtet Frontin Demokratik Pro-Serb dhe Demokratët dhe bëri kryeministër Zdravko Krivokapić. Për këtë u kritikua shumë, sidomos nga shqiptarët që nuk hezituan të japnin vuljen e tradhtarit. Si vartës e ti nuk arriti të bashkjetonte me dallimet që kishte me Krivokapićin dhe musi që amunsoj pushtetin e largoj nga aty. Pas rrëth një vjet e pak muaj, Abazoviç ishte ai që du të përflitej si pasardhës i liderit pro-serb. Për këtë mure dhe besimin e partisë e Djukanovićit me numren më të madh të ulseve në parlamentin e malit të zi gjësej 30. Tejtën e 28 prillit, ai edhe votua. Kjo entuziasmoj shqiptar gjithandej, që e hoqen etiketën e tradhtarit dhe nisën të krenuhen me kryeministrin e tretë shqiptar në Ballkan. Një kozmopolitani si Abazoviç, sigurisht se kjo nuk i bën përshtypje. Ai tashmë ka bërë revolucion në skelen politike të malit të zi. Me qasjen e tij properëndimore dhe i thar i vlerave qytetare, ai pushiet si garant se stabilitetit politik dhe multikulturalizmit në shtetin e vogël ballkanik. Në kryet e një kabineti me 18 ministra, dy nga ata shqiptar, ai është mundësia që mali zi të ketë qeverisjen që kur nuk e ka pas. Një qeverisje plotësisht pro-europiane, me politika progresive e liberale edhe fokusuar në çështjet ambientaliste e të drejta për secilin qytetar të malit të zi.